Por çfarë mban mend ti që të kritikonte një çik më tepër babait? Kurse apo kë? Më kritikonte për shembull sepse lëvizja shumë, isha shumë ndonjëherë dhe mbrapsht. edhe gjithmonë eritoja dhe mamin për shumë për gatimin, për qërat, edhe babi gjithmonë më mërë të në të qëtësohu, se kështë që kam qënë shumë e lëvizur e vogë.